ja zjarë min nga Jemeni, i ngrumbullon gjallët në vendin e grumbullimit në Sham. Dalja zjarëmi nga Jemeni, nga qyteti Adn. I grumbullon njerëzit, i mledhë njerëzit në tokat e Shamit. Dhe i frinë e surit, dhe vdesin këto, në këtë vend, në tokën e Shamit. Pastaj, i frinë e surit sërish. Kur i frinë e surit, ka thonë e Bërejra, mes frirjes e parë dhe frirjes e dytë, 40. 40 ditë, apo 40 muaj, apo 40 vitë. Po para se t'i frinjet surit për s'ditë, ka në transmitime të vërteta, që Allahu Azza wa Jalla e shillon një shi, që burimin kishiu e ka në arshin Allahu. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thotë kja shiu i leti i butë, që i përngjason spermës e njerëzit. In tokë, dhe kur t'hije, kishi e gjallaron trupin e njeriu. Pra Allahu Azogjel, me on të këti shiut, e ban që të rikthe trupin e njeriu, që ashtre dhe kalb në val, rikthe trupin, si që ka qenë, thot si kur që bima, si që rritët bima, nga da ga dal, deri ta more pamin e vetë. Dhe kjo kejt ndodhë në varë, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, njeri u tretët në varë, kalbet në varë, dhe i kalben të gjithë gjimtyrat, po i kalben gjithashtu dhe eshtrët, për pos një kocke në fund të korrizit, që i thot kërbisht, kja shkod, kja mikroqip, të kënjeriu që në përmes kësaj, Allahu Azza wa Jall njeriun eri këthen, të rupin e njejt, jo që pretendojnë disa, se ka me anë një qeter trup, ka mërin gjallë. I njejt i trup, rikëthejt. Para se të rin gjallët, para se t'i frinë e curit. E kur i këthejnë të rupat në varë, atër Allahu Azza wa Jall e në gjallë Israfilin dhe i thët frinë surit. Dhe i frinë surit. Ku t'i frinë e surit, hapën varët, kthehen shpirtat në trupa, dhe njerëz dalin prej varezave, për të llogarit para Allahut Azza wa Jall. Njerëz dalin të trishtuar të abitur. Ska kush që ku të rinë gjallët këtë ditë, nuk ash i trishtuar, nuk ash i friksuar, atër e vinë me lekët për t'i qetsu besimtarët. Me lekët janë ata të cilët i qetsojnë besimtarët. Dhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, unë jam zotëria i bijve të Ademit, dhe unë jam i pari që më hapët varri, pra i pari që ringjallët në ditën e kiametit, ashtë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Varri hapët i parë që të del pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Me një transmetim thuat, pas pejgamberit Allahut del Ebu Bekri dhe Omerit. E pas Ebu Bekri dhe Omerit, thojnë dalin musliman që janë të vorosur në varezët e Medinës, banorët e Bekijës, Gharkat. Këto janë të parë të cilët rinjallën ditën e kiametit. Pra i fundi umet që ka arë me gjitha ta rinjallën ditën e kiametit, i pari umet. Dhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se njerëzit kanë për të rinjallë në ditën e gjikimit, ashtu si që Allahu Azza wa Jall i ka kriju. Të gjveshur, kam zbathur, pa bon sinet. Ashtu si që Allahu Azza wa Jall i ka kriju këtë dunjo. Me të regu Allahu fuqin e ti. Se Allahu ka të regu aj që ju ka kriju të parënër, ka mundësi që të rikëthen edhe njëherë. Për këtë arsye njerëzit në ditën e gjykimit të ra, rinë gjallën e lakuriç. Për atë Aisha kur e ndëgjoj. Këtë thonjët pejgamberit sallallahu alaihi wasallam tha, ja Rasulullah,
meshkuj dhe femrat me një ven, purat dhe grat, rinjallën lakuriq me një ven, ta pe ameri Allahut po. Ta e Rasul Allah, ta burat ishi qojnë grat, ta oj ajshë, që ishja a dita shumë e të mërshme se ti shkon në mendja që njoni ta këshirë qetërin. Allahu thot në Kurani Kerim, i dhe gjë e ti saha, ja u me jefirru lëmër o min ahi, wa ummihi wa ebi, wa sahibetihi wa benih. Këtë vejnë dita katastrofët, dita rinjalljës, njerë ju hikë pi vlavit vetë, hikë pi prindëve vetë, hikë pi bashkëshortës vetë, distancohet nga fëmite vetë, pse ja rapë, li kulli mriim minhum jaume idhin shënën jugni, nga se qdo kuj intereson qështje ti. Qdo kush është i preokupuar me problemet e vetë, si shkon me një askuj të shikon një një tjetër.